Publicitate, marketing, alkoholi. Ne kemi dy llojet alkoholave. Cilat e këto? Alkoholi but edhe alkoholi fort. Alkoholi but kusho? Atë nuk e dini ju. Alkoholi but jenë pivat e buta. A piva këtë pinë, a shko të dashëm ti, a ku shko të dashëm shko të qështua, se të vjenë marra. A për më të me këtë, më të spunu, a të pini birë, a mi pika dale, me patë menën, a di, më shmi prisht në kona, dhe me apri qështi në kona, me këtë në ashtë në më bëmë sy. Ka dale, mi pia në bënë hopë, që është me këtë, i pinë dy, mi pia dhe tri, nuk ka problem, nuk e prisht dashëm, kë kuna, vishë bërë që fli, këtën. E që shtu, ose për shambull, ki me dalë dhe ku me na femën, a ki me shku në konë, a dhe marrë me folë të i pidi, ku qitë të goja, e pidi birë, e pidi dhe dy, të shonë goja, po, të parama, nuk të goja hi, pidi, edhe je, i këfilë. E që këto, që kjo është pra alkoholi butë, të e pivat. A shkom këtëna, alkoholi fortë, këtëna, ja, me, alkoholi fortë, o trakia, kre trakia, në alkoholi fortë. A pidi gota aki, i pi dy gota aki, ku ta pi tretën, a 4, 5, 6, 7, a shkojnë vetë, ato nuk vetë njëtë, ato bërë shkajtë, kështu. A trakia, le që ta prish shëndetin, shëndetin ta prish, a ku gjonë në kota jo? A të prish me gru, prish me smi, prish me shushni, dikur t'i shkërbatë dhe mushtit, t'i prish kretë, po, a nuk shkonë shumë, edhe pako, qënë opa, a shkonë edhe ti, kretë. E, ma zoti mali, ku se ka qitë rakit, ja qitë fra dekhtet ati në ha. Hajde me këtë gjerani. Edhe me këtë. Hisi ka shonë, no? Shka me bo, naj, njerë naj. Ku e mërë pashë si të balë që të mërë? Që e mërë shështu të ngajtë të pojnu e to? E ka e 10 vjetë që s'ku mërë. Jo, pashë. Qëtë. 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 Qëtë.
Ak brera. طبعي Për dokë nëse për më thusë, s'pa e gore, në pëtërë asë jemi. Kë mu pëtërë për më thusë? Kush thamër burë? Pëtërë kokë në në? Jo më kur të thashash, oj, ha... Unë pëtërë kokë në? Shumë më gjipë se këtë lokalje kanë gojnë shujme... Ti mu më shalë, më në! Ti më më gjipë, më më dojnë! Ma gjipë, me sa si se... E, dojnë! Se prishi, me qenë, ule marrë shtu, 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 shabë dhe, ule marrë shtu, shabë dhe me, ty me tëra që shakë ule marrë ule shtu, patëlam, ti me dhe mu, shurdo për po fjell me njëna, o shokio që këtë bëjë një rritë me to, shiri bëjë një shokio, shurdo për zonë njërë me to një ka po fjell, që shkushkaj, hesi, po hanes, he për zona,
Kush o personi mërë? Ti mërë persona, ke karre një? Ke dorë. Ku, qumë adhes? Dore mërë. He ke dorë në qumër për thëmë? Pa pjellë një në këshona. Kush mi pjellë një në qumër për thëmë? Rrë më qu. Ty më jem ka të më adhe qu. Qumë adhes se për qës. E, bim, në ka dorë. Mirë ki. Se në ma kemi të prush të, për shkëm në e kënë qëtër për pime dhe kaj. A bërë? Për qëtër bërë? Kus, ik më fatë për qëtë një gërdin, ma bërë atë e shumë një gërdin. Ti ma bërë në gërdin mu, ma di gërdin!